Kurani është libër I papërsëritshëm. Ashtu siç është Teurati, siç është Ungjilli, siç është Zeburi, siç janë të gjithë librat e shenjtë. Këta janë të papërsëritshëm. Ditonia këtyne është në maksimum të maksimumit. Dhe fshetësia që kanë këto përmenda është në maksimum. Mira që nuk thellohet nuk hyn. Mirë. E para gjëra është ajo që ajo të shton besimin. Të edukon. Gjë e më e bukur që ajo të edukon. Ti je tepër i kujdesshëm për gjithçka. Të shton respektin për krijesat. Të shton atë si thonë fjalës që ti jesh me të vërtet njëri që të mos mërzitet ai tjetri me ty. Se kur të mërzitet ai tjetri, ta bish fjertin një këtë mojt hundë, pa s'ke gjba. Pra, ajo të edukon, ka një edukacion të përsosur. Kurani. Po, Kurani, po. Mira e që se ledza. Kur kam qef që duhet të ledzoj edhe Shqipa dhe Arabisht, e filloj, të shashu e kam fillon. Ke jam ke surja Nisa, ke 180 e më. Kurse ke... Një ka poshë që kam fillu nga nasje dhe i lartë, jam ke surjat 52. Vakijajen edhe Rahmani kam ledzu, të shumë duket se jam ke tur, ke surjat tur jam të shumë. Ke do filloj të ledzoj. Pra e Shqip dhe Arabisht ka, ha? Oh, ke surja kef. Oh, si është ajo surja kef. Po të ledzosh atë me të vërtet që të bënd të qash. Pse? Po djemë që umilu në shpel. Po dhull ka i nërni. Ta shi po bëhet një studim për dhull ka i nërni. Ke unë e të më kam pasha zotë. Qëfar fleta i djetari aty. Êshtë turk duke ti djetari. Po ta më turk ishte. Ta shi e kujtova më një. Ta shosh se qëfar thot për rrugërën. Si aji, si arritja i ta bënd të atë murin, që mos të kalon i e gjushë ma gjushët këtej. Si arritja i ta bënd të aji. Me që ne kina mjetër te për moderne, e në këherë nuk e bëjdojmë të rrishën në i vjetë, më se godisim. Po sa e thënë, a i në dhendë mori, hajtë më lidhë një fuqin për dorë, të punojmë për bashkë, dorë më dorë, dhe të bëjmë të morin. Më lidhë një hekur, më lidhë një bakur, më lidhë një këtë, të bëjmë, edhe e bëjmë morin. Edhe tha që kjoj mur, dhe në kja mjetë nuk do të preke, nuk do të pasaj. Të betohem pra, si kur ti jem tashi 15 vjeqe, kësha përshku shpi për shpi këtë 10.000 thonë fjallë. Që futjuni, mësoni për fejnë islame, për islamin. Lezoni Kuran, lezoni librët e djetarëvët. Se ato ma kanë shtu edhe islamin më shumë djetarët e meni. Aj Amr Halili që i ndryqë shpirë të jara Bilalemin. Apo aj Kardavi, apo Gjeuzi, apo kush tjetë mëse. Se kam lezu shumë e të shi ka fillu të unë i me bo caja vashlëqe. Kam fillu më plak në unë tashi. Ta një ke fillu? Tashi kam fillu. Kam një vit që kam fillu më plak. Nuk maj men më, kam fillu më harru. Pra ato djetartë, ato... Si mos t'i le dzosh ato rrimër buka. Pu. O, zotë, sa mrekullinë. Të gjithë profetë kanë qenë me dëvërtet të shkëllqyër. Njërës të shkëllqyër. Kanë bësë sakrificat të mëdhaja që kanë eduku njërës. Po, profetë Muhammed al-Islam ka bërë një punë tepër madhështore. Edhe sot e kësaj dite, fjalet dhe veprat ati janë në zbatim. Aja krijesë fisnike e Zotit bëjë një edukacion të përsosur. Jo në atë kohë, po edhe sot e kësaj dite, edukata dhe dituria që la profetion
edhe sot është në veprim. Se kush i futet islamit, edhe ka qenë e zem, pa zem ka qenë, s'ka dit asistent, pa asistent. A i patë sa të fillojt, mësoj aty, a i bëhet njëri. I shkëllqyër bëhet bile. Pra edukata që kalon profeti jonë, ka vlerat më dhaja. Besimin për Zotin, që ka thonë me fjalë të kuptushme të thjeshta, që neve të gjithë e kemi përqafu islamin. A i ka bërë një vepër tjetër të buko shumë, edukoj burrat për gratë. Si të sillen burrat me gratë e tyne. A ka jo me buko, sa atëhere mërte në 10 grani i bëjtë si ku ishin kafsh. Po jo, jo, profeti dha shembull personal. Se thonë që është martu me shumë gra. Po pse grua është e 80-vjeçare që mori, që erdhë nga abisimia jo, që i vranë burrë, që erdhë me fëmijët aty. Profeti e mori majtë në mbrojtën e vetë, në respektin e vetë, në ndashurin e respektin e vetë. Ha? Apo Hatixheja, a e gru fisnike e rralë. Që në moshë 25-vjeçare e mbuloj me respektin me dashurin profetin tim. Që i ndryqë shpyrtja sa gruje. Dhe gjithë jetën, dërsa ndrojë jetëa jo, e majtë profetin tim. Gjithë respekt, gjithë dashuri. Edhe të tjertë, nën Aisha. A e grufë fisnike, vajzë fisnike Bubekër, grufë fisnike profetit tim. Pra në të falë që shpyrtin ke prejnë nën Aishës profetit tim. O Zotë! E parë duhet me dzonë historitë të pejgamberve, ca ajo fletë shumë bukur atë. E fillon që nga Ademi a.s. edhe mbaron ke Isa a.s. Pastaj të gjithë, oh, po, qërë libër, qërë të thejmë ty? Ah, të kisha pas marë me shënime që, për qërë s'kam me dzonë? Po, ta shikë është një libër i bukur, 100 personalitetet më të shkuara në botë, nga shekulli 6 e deri tash. Shumë i bukur. Po e lexon tani. Po. E kam marr tash. E morr dhe shpërndava, tash kam filluar me lexu vetëm. Por të gjithë dietarët që atëherë nuk kishin këto mjete moderne që janë, dhe ato kanë bërë zbulime nga më të bukurat. Më njerëzore tona. Që kanë qenë për neve. E që kanë qurë shkencën edhe çdo gjë në përparime sipër. Ato njerëz janë, ato 100 personalitete. I pari është Muhamedi Elisrem me kanë bu. Edhe thotë ai dietarit, pse kanë bënë Muhamedi Elisrem? Sepse ky person ka bërë, dhe më në ka bërë, si thëmë fjallës, ka shti në atë të vetën, më shumë se me milionë të të muslimaj me në shifrën e se sa musliman janë në botë. E kështë shkujt në aty. Në qofë se unë kam lezu lë librash, broshura, dhe ka që ka qenë e letra, opo gazetë, unë kam lezu, kam marë atër që kam dash me marë, tjetër mëse kam palasë, kam aty ku duhet unë kërkohë shqiptenëve. Edhe politikë, kush e sundon botën e kam të dzu. Komplotin botërore kam të dzu. 50 udhëhecit sekret të botës që kanë vdekur, po që janë 50 tjertë djavë që bëjnë të mrekullina që bëjnë. Dëshire ime thash, kam qefë që këtë dhe së mekë, asë dëshirë s'kam tjetër më të që. Dhe që më vetëm vletëzoj edhe flasë. Se 20 vjetë që kam qenë punë, e kam majtë gojën mërë për i frikës. Më kom fëllë. Se i herë që folëm që unë ke sekretari partijisë, që thashë, për Zotin se kam bëhën këtë punë. E një herë tjetë më panë të hongër bukë në atëm, më thënë kjo agjeronë, e në shkëmë në më raporturën. Që atëherë unë e më logojnë,
Tashi që kom dalë në pension, flas. Tashi që kom hyrë në sam, flas. Kam qejf, flas. Për sam, jo për gjotit. Me thashë theme me këto marina, s'merem kur. As nuk pys, kam dhe dhullë ati vë një minut. Dhe aje aty ka të regime në më madhështorët. Për një minut se qëfar bëhat. Kur do një jo të bëjë vepër të mija.